سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. الله سبحانه وتعالى فعند روح فحمد الدين دين لخالق الكون، صلوات السلام على دربان الداخل الكون محمد صلى الله عليه وسلم. فميل يسيد شوق الدين بثبت أخيرة قصين حبوب نتي دار ديزا أجدي لذر دروات يا من تتنوى التهوى، نتتنوى الطعام، نتتنوى الشتعين، نتتنوى الكمبيوتر ورنيتر ينطرن سيش مفرنيوة نالوسم الله عز وجل كي إباتيت اكتموا إذا جدموا أي تيتر الله تنبرانا لذر نروى نبقى دشم سسيتي لفرنش مندوهت كن كتموي po dhe në muaj tjerë që të afrohet Allahu Azza wa Jall, të mundohet bëhet sa më i mirë, sa më i devotshëm, sa më i respektushëm, sa më i afërt ndaj Allahut Azza wa Jall. Megjithatë, ka mundësi që njeriu ja qëllon dhe ka mundësi që njeriu gabon varësisht sa kthehet në argumentet të Allahut Azza wa Jall. Dhe nëse e shohim, se cili prej nesh mundohet që të bëhet sa më i mirë. Mirë, po nëse shtrohet pytja, cili është njeriu më i mirë? Kush është ai i cili është më i mirë te Allahu Azza wa Jall? Si ka mundësi që unë të bëhem në mesin e atyre njerëzve që janë më të mirë te Allahu Azza wa Jall? Nëse na bëhet neve pytje, nëse bëhet pytje në mesin tonë, cili është njeriu më i mirë te Allahu Azza wa Jall? Dhe se cili prej neve ndoshta do të mundohet ta jap një përshkrim, se cili prej neve ndoshta të mundohet ta jap një arsye, cili është njeriu më i mirë? Dhe ka mundësi që dikush t'jap mendimin, ai i cili jap pasurin rrugt Allahu, tjetri ai i cili fal namaz natë më shumë, tjetri ai i cili e bën këtë dhe këtë më e mira. Dhe më e sigur të është kur ne kthehemi në atë që në e thot Kurani dhe në atë që në e thot Suneti, se cili është njeriu më i mirë. Dhe pastaj në fund e shohim, a jemi ne prej tyre? A jemi ne në mesin e atyre njerëzve që janë më të mirët te Allahu Azza wa Jall? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe të ndryshme i përshkrujti njerëz më të mirë, e përshkrujti njeriun i cili është më i mirë te Allahu Azza wa Jall. Një prej cilësive të këtij njeriu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, më i miri prej juve, më i miri në mesin tuaj është ai i cili e mëson Kur'anin dhe u amëson tjerëve. A e mësëm ne Kur'an? A i kushtëm ne rëndësi Kur'an? A ndajmë po ne për të mësu letimin dhe surët e Kur'anit? Kur'anin për cilin tha Allahu Azza wa Jall, lau enzalna hadhe l'Kur'an ala gjabën, si kur këtë Kur'an tua kishim zbrit fodrave, lëra ejtëhu hashian, mutësabdian,
min xashjet illa. Edhe kodrat do ishin toptu, do ishin bo pluhur nga friga prej Allahut Azza wa Jall, Kur'anin që ne e kemi në duar tonë, Kur'anin që ne e kemi në rahte tonë, Kur'anin që ne e kemi në zemra tonë. Mirë po sa i kushtëm rëndësi fjales Allahut Azza wa Jall. Sa ka ende në mesin ton që ndoshta nuk i din përmenç suret e shkurta. Sa ka në mesin ton ende njerët që ndoshta kanë gabime edhe në suret matë rëndësishme që i lezem namaz. Sa ka në mesin ton njerët që ende nuk i din shkronjat e Kur'an. Dhe kjo është fatkesi. Në këtë po, në këtë po që njerë ju kushtej rëndësi gjitha të mingë, gjitha të mingëtave dhe njerë të mërë të aftë po dhe humin po dhe në kushtej rëndësi të madhe si në të dhejnë të njërë të dhejnë të dhejnë të dhejnë të dhejnë në kushtej rëndësi në simë të dhejnë të duare gju anglezë, gju tjetër e cila ka të bi internetin, kompjuterin, telefonin që sot edhe fmiu 5 vjeqar dita përdor mirë po. Nëse e hap Kur'anin, ndoshta 5 vjeqar, ndoshta edhe 50 vjeqar, ka prej atyre të cilët ende nuk i din shkronjat e Kur'anit. Çka duhet bëjmë? Ta fajsojmë njëri tjetrin, të kritikojmë edhe të mbetemi aty ku jemi, jo. Se cili ka mundësi, ai i cili nuk e di leximin e Kur'anit, ka mundësi që ta mëson atë. Kur mos ndalet, wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr. Allahu thot na e kemi bot të lehtë. Allahu e ka bot lehtë Kur'anin. Nuk ka libër më të lehtë që ka mundësi të mësohet se sa fjalë Allahut Azza wa Jall. Mirë po varet sa i kushtojmë rëndësi. Për vete wa allama dhe mua mësu tjerëve, mua mësu fëmijëve tanë, mua mësu nipave tanë, mbesave tonë, mua mësu leximin e Kur'anit. Unë vetë kam rast i cili nuk meriton të përmendet, njeri i cili është i ri në shkollë mesme, i cili i thot vetes musliman dhe habitet në fund kur e kupton. Dhe kjo është fatkeci e madhe me emsu Kur'anin për vete dhe me uamsu fëmijëve tanë, me që fëmijët në përmitepe, në përhoqalafe, për gjami, nëse s'kemi mundësi vetë, mirë po duke ju kushtu rëndësi atyre, jo me i që nanat fëmijët që të shkënë me i tëtë, shkënë të hoqët nësënë Kur'an, për qëfar arsije që të rrim një orë rahat të apim ka një kafe. Nuk ka bere që nuk mësohet kështu Kur'ani. Për fatë ke që ka njerë të cilët janë gjindje t'japin për kurset ndryshmet kësaj dunjaje. Mirë po nëse është mpytje fjallë Allah, pa dhonë fare, nuk është gjindje me i quf mitë ti me mësu Kur'anin. Omeri radiallahu anhu një dit prej ditve u anku dikush të khalifja i muslimanve. O khalifja i muslimanve, djali im nuk më dëgjon, djali im nuk më respekton, djali im më kthen fjalën. Omeri radiallahu anhu tha thire atë afër ta shohin problemin e ti. Kur e thiren, o ti djalosh, për çfarë arsye ti nuk e respekton babën tënd? Tha o khalifja i muslimanve, unë e di që kam hak ndaj prindit, unë e di që e kam obligim respektin e ti, mirë po, a ka prindin do një obligim ndaj meje? Prindi, a ka ndonjë hak ndaj meje? Tha po si jo, edhe prindi e ka hakun e ti ndaj teje. Cili është haku? Cili është obligimi? Tha prindi yt e ka patjetër, e ka obligim që ta zgjedh nanën e mirë, që ta lën emrin e mirë dhe që ta mëson leximin e Kur'anit. Tha o khalife i muslimanëve, prindi im nanën time e ka zgjedh robresh, nuk ma ka zgjedh nanën e mirë. Emrin tim ma kalon emën insekti, nuk ma kalon emrin e mirë. Asë në shkrojnë Kur'anit. Tha Omeri radiallahu anhu, o ti prindi këti djaloshi, ti e këti fajnë sparit, ti nuk e ke respektu e vladin tanë, para se mos me të respektu ti e vladit. Njeriu më i mirë
është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ai i cili u mëson tjerëve Kur'anin. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i mirë është ai i cili men tala umru wa hasuna amalu. Ai i cili Allahu ja zgjat jetën dhe ai i shton veprat e mira. Dikuj që Allahu jep jetë shumë dhe jeton 60 vite, 70 vite, 80 vite, 100 vite. Mirë, po ato vite i shfrytëzon në rrugën Allahut Azza wa Jall. Ato vite i ka të plota me namaz, me agjerim, me zekat, me sadaka, me Kur'an, me dhikr, me ibadet. Ky është prej njerëzve më të mirë. Njeriu më i mirë. Ishte ëndër e madhe, e kishte pa një ëndër, dy vëllezër, të cilët e kishin pranu islamin zbashku, në një kohë e kishin pranu islamin, e pastaj njani prej tyre vdes në rrugën Allahut, bie shahid, ndërsa i dyti jeton edhe një vit më vonë, dhe pastaj vdes në shtratin e ti. Talha ibn Ubejdillah ishte ëndër të dy vëllezër, të cilët dalin në ditën e gjykimit, dalin para Allahut Azza wa Jall. Mirë po habitet ai i cili ka vdek në shtrat, hin xhennet i pari. Ai i cili ka vdek shahid, hin xhennet i dyti. Subhanallah. Talha ibn Ubejdillah habitet dhe habiten edhe sahabet me këtë andër dhe i ban pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot, ja Rasul Allah, kështu i kam pa andër këta dy vlezër, i pari hinë gjennet, shehidi hinë i dytin gjennet, hinë ma vonë. Ndërsa me logikën tonë, me mendjen tonë, është dash me hinë gjennet i pari, a i cili ka ra shehid, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Talha, a nuk e di që vllau i këti shehidit e ka agjeru një Ramazan ma shumë? Subhanallah. A një vit ka jetu ma gjatë, një Ramazan e ka agjeru ma shumë. Brenda ati viti ka falë namaze ma shumë. Brenda ati viti ka bo ibadet ma shumë. Ky është një hajr i madh, me ta zgjat Allahu jetën. Mirë po jo me kalu në humbje dhe në vitet kota. Ka mundësi që Allahu dikujt i azgjat jetën. Mirë po, sa ma shumë që i azgjat jetën, aq ma shumë i shton gjunahet. Ma i mirë është ai i cili Allahu jep jetë gjatë, dhe në atë jetë gjatë ai i shton punët e mira. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma i miri prej jush është ai i cili i dharu dhukir Allah. Dhe këta janë njerëz të rallë, këta janë njerëz veçantë. Kush janë këta? Ata të cilët kur i sheh ta kujtojnë Allah. Subhanallah. Vetëm me pa të fol fare, pa vepru fare, pa thonë asgjë, vetëm kur e sheti fytyra e ti, ta kujtojnë Allah. Dhe këta janë njerëz më të mirë, ata të cilët njerëz kur janë mesin e tyre të rritë, ndoshta flasin, bajnë do një muhabet i cili nuk vlen, dhe kur hyn ky njeri i dalluar, ata e ndrojnë muhabet. Pse? U akujten Allahun Azza wa Jall, dhe ndoshta e ndrojnë temën, ndoshta hinë në diskutim feje, në çështje dini e kështu me radhë. Njerëz të cilët ndoshta bëjnë gjuna, kur e sheh filanin, ai nuk thot kur gjo, vetëm është duke kalu, si e sheh filanin ndalet dhe e ndërpren gjunaun e ti. Këta janë njerëz më të mirë, që vetëm kur i sheh fytyra e ti, ta kujton Allahun Azza wa Jall. Kështu thot Ibn Qayyim el-Jauzi rahimullah, thot kur na është dobësu imani dhe kur jemi mërzit dhe na ka kaplu pak dunjaja, kemi shku te hoxha jon Ibn Taymi rahimullah dhe jemi ul pranti, vetëm kur e kemi pa na ka shtu imanin. Subhanallah, vetëm kur e kemi pa fol fare na ka shtu imanin ton. A dhe kështu janë njerëz e mirë,
Një prej rasteve, një hoxhi i Egjiptit, Muhammed Hassan, i cili tregon për një rast, thot isha në vizitë në Amerikë. Dhe në mesin e tjerave, në mesin e ditve, një ditë prej ditve, hy në radhë në një market që të paguaj diçka. Ka marrë gjërat edhe hy. Dhe se cili i cili është në radhë, kur pagun, i marrin dollarët, i shtin, i fusin, që t'i kontrollojnë spari, a janë original, apo mund t'jen edhe fals, thot, i shikojnë t'hollat dhe ja bëjnë pagesën. Kalon një, dy, tre, thot, mbri unë në radhën e tyre, dhe e bëjnë pagesën. Dhe i merë t'hollat dhe i fut në kasën e ti, nuk i kontrollon fare. Thot, pse nuk i shikove t'hollat e mija? Pse nuk i kontrollove t'hollat e mija? Njeriu, i cili nuk është musliman, njeriu i cili është amerikan, thot fytyra ite s'ka mundësi të mashtron. Ti me këtë pamje, e cila kur e shet tregon që ky është musliman, ky ka frikë Zotin e ti, ky ka frikë Allahun Azza wa Jall, vetëm kur e shet ky s'mundet me bo mashtrime. Kjo fytyr nuk ban dolovere, kjo fytyr nuk ka hile. Kështu është mësuesi jon më i mirë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i cili për herë të parë kur dolin në Medinë dhe u tubun njerëz, në mesin e tyre erdhi Abdullah ibn Selami, i cili ishte prej dietarëve të mëdhej të jehudëve. Erdhi afër dhe e shikoi pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, vetëm kur e pa. Pa thon asnjë fjalë, vetëm kur e pa tha, kjo fytyr nuk ka mundësi tjetë gënjështar. Ky njeri nuk gënjen. Ky është pejgamberi Allah. Pse? Fytyra e ti nuk gënjen. Njerëz më të mirë janë ata të cilët kur i sheh ta kujtojnë Allahun Azza wa Jall. Dhe përveç kësaj, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, përveç që njeriu i mirë duhet të jetë i mirë ndaj Allahut Azza wa Jall, ndaj librit të Allahut, ndaj urdhrave të Allahut, ndaj ndalesave të Allahut, duhet të jetë i mirë edhe me tjerët. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Ma i miri prej jush, njeriu ma i mirë është ai i cili është ma i mirë me familjen e ti, me bashkëshorten e ti, me gruan e ti, dhe unë jam ma i miri me familjen time. Kështu tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ma i miri prej jush është ai i cili është më i mirë me bashkëshorten e tij. Dhe kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me gratë e tij, njeriu më i mirë, shembulli më i mirë i cili na këshilloi edhe neve, istausu bin nisa'i khaira. Ju këshilloi emanet që ndaj grave tuaja të silleni mirë, ndaj asaj vajze të cilën e ka lindë dikush, të cilën e ka rrit dikush, të cilën e ka eduku dikush, të cilën e ka shkollu dikush, për cilën është mundu dikush, dhe në fund pa asë një loj kompenzimi ta jep ty dhurat dhe ti e merë këtë emanet. Kjo është përgjithsi e madhe. Kanë thonë djetarët, silu me bashkëshorten tënde ashtu si gjdon dikush nesër cilet me vajzën tënde. Silu me bashkëshorten tënde me frikë ndaj Allahut Azza wa Jall dhe mos u mundo. Ashtu si që tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, tha ajo është e krijuar prej binjit, prej brinjit. Mos u mundo ta drejtosh atë. Ajo është femër, ajo është grua. Mos u mundo ta bësh burr, se ajo burr nuk bëhet. Dhe mos e le ashtu të lirë komplet, se shtrembrohet edhe më shumë. Mbaje një mes me bashkëshorten tënde, dhe ai i cili sillet mirë me bashkëshorten e tij, ai është prej njerëzve më të mirë. Dhe cilësia tjetër, përveç me bashkëshorten, përveç me familjen, përveç me prind, përveç me fëmijët, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Njeriu më i mirë në mesin e njerëzve është ai që është më i dobishëm i gjithë njerëzve, ai i cili ju ban mirë njerëzve, ai i cili mundohet tjetë në shërbimin e tyre, ai i cili viziton ata, ai i cili e ka dertin e tyre, ai i cili mundohet t'ja u largon problemet atyre, ai është njeriu më i mirë.
Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjykimit Allahu azza wa jall i thot robit ti: o robi im, un u samura, mirë po ti nuk më vizitove. Thot: ja rab, si ka mundësi që unë të vizitoj ty, ndërsa ti e rabbul alemin? Thot Allahu azza wa jall: o robi im, kur është smur filani, ti nuk e ke vizituate, ta kishe vizituate, më kishe gjithë mua të kaj. O robi im, kështu thot Allahu azza wa jall, thot unë u urita dhe kërkova ushqim, ti nuk më usheve. Thot si ka mundësi të ushqej ty o Zot, ti e rabbul alemin? Thot kur është urit filani, ti nuk e ke ushqi. Thot unë u eta dhe ti nuk më dhe që të pi uj. Thot si ka mundësi që të etesh ti o Zot, ti e rabbul alemin, ti e Zot i gjithë botrave? Thot kur është et filani vllauit, ti nuk je kujdes fare. Ti she kujdes për te, më kishe gjithë mua tek aj. Aj i cili i viziton smurët, aj i cili i viziton dvarfarin, aj i cili i viziton nevojtarët, aj i cili kujdeset për besimtarët, aj është prej njerëzve më të mirë, qoft edhe me pak. Qoft edhe me pak, po na s'kemi mundësi shumë, qoft edhe pak. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: la tahqiranna min el ma'rufi shej'a, mos e nënçmoni as një vepër të mirë, qoftë ajo edhe pak, qoftë edhe një buzqeshje për vllahun tanë, mos e nënçmo. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: e kam pa një njeri i cili rrokulliset, rrotullohet në për xhennet, i cili është fut në xhennet vetëm për një pemë që e ka largu nga rruga që ju ka pengu besimtarve. Qoftë edhe pak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: një lavire, një vajze pandershme do të hinë në xhennet. Për çfarë arsye? Vetëm që i ka dhënë një qenit ujë. Një vajze cila ka qenë pandershme dhe duke ecë rrugës e sheh një qen i cili është ecë shumë, i është në gjithë gjuha, i është në gjithë pështima dhe ajo ofër një pusi pi ujë. Mirë po i vjen keq për qenin dhe e nxjerr kpucën, e mbush me ujë dhe i jep qenit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allahu ja fal gjunahet e saj. Subhanallah, më ju bë mirë njerëzve, më ju bë mirë edhe kafshëve. Allahu azza wa jall ti fal gjunat, qoftë ajo e mirë edhe pak. Abu Musa al-Ash'ari, në transmetimin e Ibni Abi Shejbes, i cili është transmetim i vërtet, Abu Musa al-Ash'ari, sahabi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në shtratin e vdekjes ju thot djemve ti: o djemë të mi, për kujtojeni pranarin, njeriun e një copës bukës. Një njeri i cili e ka dhënë një copë bukë, fëmijët e tij habiten: kush është ky o prindi jon? Kush është ky njeri që e ka dhënë një copë bukë, një pjesë bukë? Kush është ky njeri? Ebu Musa al-Ash'ari tregon, thot: një njeri në kohën e Bani Israilve, një njeri i cili ka jetu ma herët, i cili kishte qenë njeri i mirë, musliman i mirë, ishte nda prej gjithë njerëzve, ishte vequ dikunde vetë dhe i bante ibadet Allahut azza wa jall, vazhdimisht në ibadet ndë Allah. Deri në çfarë kohë? 70 vite ibadet. Dhe nuk largohet prej vendit ti, prej ibadetit ti, përvec se kur del në treg, i merë nevojat e ti, ushimet e ti, dhe kthehet për sëri. Dhe një dit prej ditve, pas 70 viteve ibadet, një dit prej ditve del në treg, dhe i merë gjërat që i nevojiten, dhe duke e të rrugës, e sheh një vajzë, e sheh një grua, e cila shumë e bukur, dhe habitet me te, dhe mahnitet me te, dhe i haron gjërat që ka dalë mi marë, dhe haron i badetin e ti, dhe i haron 70 vite, dhe haron frigën dhe Allah të azza wa jall, dhe duke shku pasaj, duke kërkuar prej saj, vjen momenti që bien zina. Allahu na ruaj. Pas 70 viteve ibadet,
ndalet dhe vetmohet me këtë grua dhe qëndron me këte 7 dit 70 vite ibadet dhe 7 dit në harame ndë Allahut Azza wa Jall. Dhe pas 7 ditve thot Ebu Musa i kujtohet dhe vjen vete dhe filon me qajt vet veten qfar gjunahu i ka bo Allahut Azza wa Jall, largohet dhe filon që të ecë rrugës dhe gjdo hap që e ban bijen sejde, pëndohet shumë, e ban një hap bijen sejde, e ban hapin e dytë bijen sejde, e ban hapin e tretë bijen sejde, dhe kështu e ecë rrugën e ti dhe ecë një rrugë dëgjatë deri sa lodhet shumë, raskapitet shumë, etet dhe uritet shumë dhe arrin afër disa njerëzve të cilët jetojnë në skamje, të cilët jetojnë në fukarallok dhe hinë në mesin e tyre, të cilët kanë qenë 12 vetë në mesin e 12 fukarave, hin edhe ky i cili boti 13 dhe hin mesin e tyre dhe vjen një njeri i cili ju ndihmon këtyre fukarave dhe për dit ju jep nga një pjesë buk dhe kur vjen këtë dit janë bo 13 vet dhe ai fillon që t'ju jep buk të parit, dytit, tretit dhe vjen të ky njeriu i badegji i madh, gjunahqar i madh dhe i a jep një pjesë buk dhe vazhdon deri kur mrin të i 12 hargjohen bukat. I fundit thot po ku është pjesa ime? Thot për ty sot nuk ka vetëm 12, ndërsa ky i badet gjiu dhe ky gjunahqari i uritur shumë në fundin e uris, mirë po në ato momente i pënduar të Allahu Azza wa Jall e len ushqimin për vete, e len bukën për vete dhe i a jep vllau ti fukara, i a jep këtë pjesë bukë dhe nuk kalon një kohë përveç se ky njeri i uritur pa hongër fare i a dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall ditën e gjykimit. Thot Ebu Musa, ditën e gjykimit këti njeriu Allahu Azza wa Jall i a peshon veprat e ti. Spari 70 vite ibadet nga ana e djathtë, 7 dit gjunan dhe Allahut nga ana e majtë. Thot 7 ditët e haramit i arandojnë ati 70 vitet e ibadetit. Subhanallah. Dhe në fund Allahu Azza wa Jall i avëndon peshore një copë buk, një pjesë buk të cilën e ka dhonë për hirtë Allahut Azza wa Jall në momentet më të fështira tjetës ti. Një copë bukë Allahu Azza wa Jall e vëndon peshore edhe këtë sadaka, edhe këtë vepër të mirë. Thot një pjesë bukë të cilën e ka dhonë për hirtë Allahut, Allahu me te i arandon 7 ditët e haramit, Allahu e falë dhe e futë në gjennet. Nuk e di njeriu me cilën vepër e fiton kënaqësinë Allah. Nuk e di njeriu me cilën të mirë Allahu ja fal gjuna. Nuk e di njeriu me çfarë ibadeti e fiton xhenetin Allahut Azza wa Jall. Njeriu më i mirë është ai i cili më shumëti ju bën mirë njerëzve. Mirë po, ka raste që keq kuptohet dhe ka raste që keq spjegohet. Kur ai njeri i cili ju ban mirë njerëzve, mirë po e harron Allahun Azza wa Jall. Njeriu më i mirë është ai i cili është më i mirë ndaj Allahut. Pastaj më i mirë ndaj familjes, pastaj më i mirë ndaj njerëzve. Nëse është i mirë ndaj njerëzve, mirë po nuk është i mirë ndaj Allahut, e mira e tij nuk vlen. Mos ke shkupton dikush, nuk ka mundësi që të jetë dikush i mirë nuk e njeh Allah, nuk e beson Allah, nuk i bien sejdë Allahut. E kështu me radh, dhe ky u ndihmon njerëzve, dhe ky u ndihmon fukarave, dhe ky u ndihmon nevojtarve, pa e pas kushtin e parë, nuk ban dobi dobi e fundit. Ai i cili nuk e njeh Allahun, Allahu Azza wa Jall than Kur'an, "Mathalu alladhina kafaru", ata të cilët janë në kufër, ata të cilët nuk janë musliman, shembulli i tyre, a'maluhum kasarabin biqi'atin,
jahsebuhu dhamanu maa. Ai i cili nuk është musliman dhe ju ban mirë njerëzve. Dhe ka njerëz të cilët sot e lavdrojnë dhe shpresojnë që Allahu e falë edhe këte. Ai i cili nuk është musliman dhe ju ban mirë njerëzve, thot Allah në Kur'an, veprat e ti të mira janë si kuraj uji i cili duket largë rrugës. Kur jeti në autoban dhe ke pa rrugë e drejt, dhe ti duke ecë në rrugën tënde dhe e shati e largë duket, duket uji. Mirë po kur afrohesh, e sheh që nuk ka asgjë. Veprat e jo muslimanve janë kështu, duket prej larg uj dhe e mendon që ka bo diçka mirë, po nëse nuk e ka imanin nuk vlen fare. Jahsebuhu dhamanu maa hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a. Ai mendon që ka uj, kur afrohet nuk gjen asgjë. فوجد الله عنده فوفاه حسابه. Do ta gjen Allahun azza wa jall kur den ditën e gjykimit dhe do t'i shef veprat e tij. Aisha radiallahu anha tha, ja rasul Allah, ibn Judani ka qenë një njeri në kohën e xhailetit, nuk ka qenë musliman, mirë po i ka vizitu të afërmit, ju ka ndihmu fukarave, ju ka ndihmu nevojtarve, a do t'i ban dobi kën ditën e gjykimit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, jo oj Aisha, ai kur njetën e ti nuk ka thon rabbi ghfir li khati e ti jaum e din, ai kur nuk ka thon o Zot mi fal gjunahat, ai se ka besu Allahum, se ka besu ditën e gjikimit, nuk i ban dobi e mira ti. Cili është njeriu ma i mirë në bas fjalëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ai i cili e një Allahun, ai i cili e beson Allahun, ai i cili nështrot Allahun, ai i cili e mëson Kur'anin dhe ai i cili u amëson tjerve, ai i cili është i mirë me familjen e ti dhe ai i cili është në shërbim të njerëzve tjerë. Në elusim Allahun azza wa jall, Allahu të naban prej njerëzve më të mirë. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej njerëzve më të mirë. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej njerëzve më të mirë. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej atyre që e mësojmë Kur'anin. Allahu të na ban prej atyre që e lexojmë Kur'anin. Allahu të na ban prej atyre që e zbatojmë Kur'anin. Allahu të na ban prej atyre që u amësojmë edhe fëmijëve tanë të Kur'anin. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban të mirë ndaj familjeve tona, ndaj grave tona, ndaj primve tanë, ndaj fëmijëve tanë. Lusim Allahun azza wa jall të na ban dobishëm në mesin e njerëzve. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.